Do të vazhdojmë më tutje me pop rock videoklipi më i mirë mashkull. Urdhëno. Që normalisht do ta lexoj unë. Janë edhe në këtë kategori 5 të nominuar. 5 djem, mjaft simpatik. Në fakt më shumë se 5, sepse njëri është grup. Të shohim një nga një se cilët janë të nominuarit në këtë kategori. Të thashë janë djem shumë të bukur që të gjithë në këtë kategori, po të shohim kush ka kënduar më mirë ose kush ka bërë videoklipin më të mirë në kategorinë Pop and Rock për meshkuj. Faraoni G dhe Albina Jakupi. Dhe është Shpat Kasapi. Me vetes nuk ja fali. Le të kesh Shpati ti me përkrahjen e Afërditës këtu. Urime! Urime. Pikë së pari falenderoj Zotin që më ka dhënë pamjen, zërin e gjitha kompetencat tjera. Faleminderit. Bravo, bravo, bravo. Edhe i falenderoj edhe këto dy prezantues që i kemi sonte shumë të bukur, Albinën, Faraonin edhe gjithë juve që jeni sonte yje. Shive ma do të dy e kishte jo me ne. Shpati? Shpati çka u bo me neve? Ne na falenderoj kështu, këto dy të bukurit ishim neve domethënë. Shpat Kasapi miqtë e mi të dashur. Urime për çmimin.